tani dhe me realie cila nuk të dy të fundit nuk ndodhen këtu në studio me ne. Pra, mjësëshifën e prendët e papes. Dhe kemi Renti Sina, që është 16 herë kampion i rallyt. Po, po. Në Shqipëri, jashtë Shqipërie, në të thatë, në të njomë. Shqipëria ka qenë fillimi i këti sporti ose kësaj discipline, pastaj duke vazhdu këtu në Shqipëri, kemi vazhdu në përvëndet tjera, që ka qenë Macedonia, Bulgaria, Greqia, Kroacia, Gjermania, është zjerun më tepër, sepse janë edhe gjithë të vite që kanë kaluar. Po edhe fillimi ka qenë interesant, Pa tjetër. Si që më thej, nga viti 2002, filloj me shoqërinë të praktikoje për qefin tatë, ose për qefin tuaj. Pas 2000-shit, ishim një grup i vogël me Forestradat, po? Dhe dilnim në për këto vëndet e bukra që quen vëndet turistike, sepse tashi kuptohet vëndet turistike. Shqipëria ka marrë për masa të jashtëzakonshme në lidhje me turizmin. Po? Ishim një grup fare i vogël që iknim në këto malet më tepër, sepse që fakti që po flasim për Forestradë, kuptohet që është terrene vështira dhe malore. Dhe duke eksploruar këto vende të bukura, dikujt nga grupi jon i lindi ideja që këtë lloj aventure, këtë lloj adrenaline ta kthej në një sport që të ketë disiplinë tjetër, të ketë një rregull, të ketë një komatje, edhe të kthehet në një sport të vërtet. Që po flasim para lindi nga grupi juaj. Ka lindë nga grupi jon. Dhe kjo po flasim për këto 20 vite ka marrë për masa të jashtëzakonshme duke u kthyn kulturë. U kthyn kulturë në një pasion të jashtëzakonshëm nga ana jon dhe nga shumë sportistë të huaj që vinë e frekuentojnë rallyn në Albania ose dhe ca aktivitete tjera që bëjmë jashtë kompeticionit në një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Po di që është interesante me grupin tuaj, domethënë që më ka bë shumë përshtypje. Është ajo që jeni një lloj grupi ku makinat në një farmaci janë shpirti juaj. Pra nuk është ka dy lloj formash pa me makinën. Kam ça para, do të bëj makinë të bukur që të më shohë gjithë dynjoja çka makinë kam. Më kuptove të bin sy nëpër Tiranë, nëpër Shqipëri se kush jam. Ka një pjesë tjetër që si mund të them si që janë dhe meshkull që nuk ka mashkull që nuk thot jam race driver, më përqet i japë makinës, më përqet i japë motorit, më përqet dalë në malë, dhe është tjetër ta dashuroshate, dhe ta dashuroshate do të thot që të janë djesh makinës gjdo loj e kuptoj që do të thosh zhurme gjdo loj gjdo shofer që ka një patent është automatikisht i prekur nga kjo lloj adrenaline që bëjmë ne. Nuk ka shofer që nuk ka dëshirë të ketë edhe është absolute që mos ketë dëshirë të vi me një Forestradë në mal që është ndryshe nga makinat e zakonshme që shkon në punë ose vazhdon jetën e përditshme me familjen me këtë pjesë. Makinat tona, siç e the edhe ti, nuk fokusohen ke bukuria ose te ngjyra. Okej, okay, kush ka mundësi ta bëj vetë bukur është prap shtesë te kjo lloj pjese, po. Ajo që shpjegova është kjo, pra nuk makina tona është po flasim për i Forestradë që ti të shkosh në një destinacion që nuk do shkojë një makinë normale. Po. Dhe duke modifikuar këtë makinë për një terren që të shkojë te destinacioni ku ti do të një mal, te një bor, te një liçen ose te një gjë, duhet pa tjetër që ti të fokusohesh të detajet që nuk janë të pjesa bukurisë. Dhe kjo është ajo që është e ndryshme me atë që thuti me një makinë që del në blok ose në qytet edhe një makinë që shkoa atje në malë. Po ka dhe ndryshim tjetër, që menoj që shumë thelpsor, sepse gjithë për shumë ndemi Forestrada dhe shkojmë malë. Në të kjo është një kjo është si të dashurosh një femër, për shkak. Unë kuptova, dashuroj femër, dashuroj makinën, dal mal, jam më shif mua sa bukur i jap makinës, ose jam, me ke pasur çka quhet kjo, adrenalin përçus. Dhe është tjetër që të kërkosh milimetrin e gomës, sepse duhet fitosh garën.
Pra duhet të ndjesh makinën në gjithë rrafjet e saj. Ti shërbesh në atë formë që ajo të shërbejë ty dhe ti të besosh jetën tatë. Se me sa di unë është rreth 150 metra poshtë ajo. Nëse e bë atë gabimin e vogël. Pra është tjetër lloj a pasioni ndaj kësaj makine, se ndaj hajde dalim shop. Tere, më bëtë qevi që ti ka artë ti shikosh nga afer, rastisht ka artë duke i pa nga afer aktivitetet që ne zhvillojmë, në pjesën e off-roadit dhe me makinat. Më rëmë dhe i 10 darkës ishën ishtë. Vjen mirë që ka artë dhe te garajt dion duke pa se si bëhen gati këto makina për këto dojë kompeticionesh. Ta shi po flasim, janë dy gjëra pak ndryshme. Off-roadi që bëjmë fundjavat me shoqërin, me familjet. Edhe aty keni gjerë kulturë. Edhe po patjetër sepse pa një lloj kulture, pa një lloj discipline, nuk funksionon. Do flasim më vonë për disiplinën se ke kjo atë. Do flasim më vonë. Makinat që përgatiten për te gara kompeticionit janë makina me shumë përgjegjësi. Po. Aktualisht ne po bëjmë 4-5 makina. Para disa vitesh kemi qenë një ose dy makina dhe binte kjo pjesa jo se dilnim jashtë kompetencave që kjo makinë do bë patjetër shumë mirë, po duke bërë 5-6 është shpërndaj që kjo pjesa e kompeticionit. Po ndjen ai farë krenarie për këtë shenjë që t'ia bë 5-6 ose në fundit që jeni pjesë e kësaj fryme, kësaj fryme. Marito, kjo pjesë është çështje pasioni, çështje adrenaline dhe krenari pafund, sepse vetëm për këtë pjesë na ka majt. Nuk kemi asnjë lloj përfitimi, vetëm pjesa krye. Ti fiton për shkak 16 kupa, ke vetëm 16 kupa, as i kokër lekë. Kemi 100 kupa, po lekët më shumë kemi shpenzuar se sa. Mos gabojmë, ishte ke rreth 5 milionë që po një makinë. Ka shpenzime pafund, ka shpenzime pafund, edhe pjesa kompeticionit duhet ta bësh atë makinën aq mirë sa ti mos kesh fund duke u merakos për atë pjesë, sepse është çdo gjë në dorën tënde aty kur ti do ikësh në mal, në greminat, gropa, uji, pemë, nga më të ndryshmet. Duhet që makina bëhet në mënyrë perfekte. Do të thotë që jo çdo servis mund ta riparoj këtë makinë për ti në garë, me garanci. Edhe pjesa garancisë nuk ka. Shpjegoj në mënyrë ndryshe pikërisht atë që po thoja, që ta ndiesh në trupin tënd, në komën tënde. Se ku po të shko makina ku ti je me kaq kilometra në orë ose ku ke marrë këtë kthes. Pra është një punë aq pasionante, aq fine sa kur e shef njeriu me çelësin në dorë, nuk e arrin ta kuptosh këtë lloj dashurie ose këtë lloj, si mund të them, ndërthurje mes njeriu dhe makinës, që është një mrekulli vetvete. Atëherë, kjo është pjesa që piloti, makina dhe kopiloti duhet bën një. Dhe kjo fitohet me eksperiencën e gjatë, të këtyre sa me kilometrat e off-roadit bëhet aq më e madhe kjo pjesa e eksperiencës, edhe që ti një makinë ose jemi nisë për një mal, për një aventurë, kanë ardhur 10 makina. Na u ka dash 3 t'i kthejmë mbrapa që në Tiranë, ju nuk do vini, po jo ne jemi ekspert ose ne jemi. Kemi thënë, jo, stop, do vinë këto qëtata, do vinë, qikoni këte fundjavë që ndodhë, fundjavën tjetër, bashkoni me ne. Kur jemi këthyre, na kam falenderuar pa fund që shuqyrë që na këthyt nga filimi, që më gjesë, sepse e kuptum se qa makinet duhet edhe qa duhet bëmë me makinat. Edhe pastaj kam punu, e kam kuptu se qa ka ndodhë, edhe ju kam këthy. I gjë tjetër për e shikusin më shumë edhe për dëgjuesin, se je shumë i butë, je shumë i ëmbël shumë. Jo, gjatë kohës që flet. Por nuk dini gjë, që po të hudhë njëri një letër nga dritarja, kthehet mbrapsht. Ajo nuk është ke letra, më tepër është ke këto fshishet ose ke këto. Po futet te pjesa e kulturës tonë. Pra është një disiplinë e jashtëzakonshme, ëh? Po. Ka qenë shumë herët e kemi fitu këtë lloj. Ne kudo që shkojmë në përambjentet e maleve, ne patjetër që merremi pjesë me pastrimin, edhe jo tjedhim ne gjërat nga. Jo, të vura re në fund fare, do më thënë të gjithë me noshin hajtë se po futemi ke makina, ti du pa tërë terenin. Është vërtet, është vërtet. Se ku kishe lënë ai letër, ku kishe lënë ai gjë, dhe më boni jashtë masë për shtypje gjë.
ose si mund të them unë ty, le të themi, ishte një shëtitje, në mund të kjo, ishte një shëtitje, po, dhe se cila makinë kishte vëndin e vetë, pra në një moment mos gabohen, ishin shkëput një dy makina dhe ishte zërë jo që vindë aty, dhe ku je, pse ishte, pse shkoj, si shkoj, qëfar duhet në zjerë nga kjo është, dhe më thënë që të dalish kampion 16 herë, se nuk arrije të kuptohet që do të thotë kampion 16 herë në rally në mal. Do të thotë që nga krau i majt apo nga krau i djaft ti ke 150-250 metra ti të hikësh me gjithë makinë poshtë. Ka vëndet vështira shumë që janë vëndet rrezikshme, që janë shumë të rrezikshme sepse kuptohet. Shqipëria është një vënd që malet janë pjesa kryesore, edhe gjithë këto rrugët që ne përshkruajmë në gara ose në off-road që ne bëjmë fundjavave, jemi pjesë e kësaj terreni. Edhe kuptohet që pjesa rrezikut është goxha e lartë. Po ta marrësh për shkak se ti ke garu dhe jashtë, që do merrem çik më vonë. Qartë. Po si trak, si është ky shqiptari? Terreni jon. Po ta krahasosh me terrenet e garave jashtë, terreni jon është goxha i egër. Kemi rrugë shumë të forta, shumë të egra. Domethënë ka shumë adrenalin kene. Ka shumë adrenalin. Shumë makina, shumë pilot që kanë ardhur këtu nga Polonia, nga Çekia, kanë ardhur për të testuar makinat te gara jon, sepse e ka marrë atë për kufizimin që është një garë shumë e fortë. Kuptohen rregullat, janë standardet njësoj si garat evropiane. Po terreni është shumë i egër këtu te ne. Se e bëjnë këto malet, ne zakonisht ndjekim këto rrugët e ushtrisë që kanë qenë rrugët e repatë ushtarake në dëgjim këtu. Të dikurshme, edhe rrugët lidhse nga qytetet në qytete, domethënë kuptohet nga mali. Ne pjesët e asfaltit i kapim vetëm për pjesë lidhse, sa për të kaluar nga ky kran tjetër dhe vazhdon komplet shtegu ose trajektoria nëpër këto malet e mëdha. Po, do një përgatitje tjerë zakonshme, që kjo është normale për çdo kampion, por ajo që më bëri përshtypje këty për shembull, po marrim rastin e mbrëmshëm, që ishe i apasionum, po, si më thonë, dhe për makinat e shokve, po shikoje çdo detaj. Makinat të do më thënë, edhe kur sa thosh të tjetrit, ti thosh, jo po duhet von kjo, jo po të manesh, domethënë serbatorin nga përpara, sepse hum balancën, pra te po shpjegoj se çfarë është dashuria për makinën, dhe çfarë është që thush, më pëlqe motorin, më pëlqe kjo, dhe është tjetër, si më them, ti shërbesh, jo vetëm ti shërbesh, është kujdesje, është të arrisësh makinën bashkë me veten, një farmase. Eksperiencat që kemi marrë në lidhje me makinat, kemi rreth 20 vite që i modifikojmë dhe akoma nuk jemi në përfundim. Vit pas viti del një ide e re. Kur kam qenë për herë të parë në 2008 në Bullgari, ato ishin rreth 15 vite para nesh me eksperiencat e off-roadit, e eksperiencat e garave. Mora pjesë vitin e parë, dolëm shumë mirë, po nuk morëm podium. Vitin tjetër u ktheva 2009 në Bullgari. Ma fisi u ktheve me nerva o pa nerva? Nuk u ktheva me nerva, duke fituar garën tu në Shqipëri, mendova që duke fituar dhe një garë tjetër në Maqedoni, sa aty morëm kontakt me disa bulgarë që kishin ardhë nga Bulgaria në Maqedoni, ne kishim shkuar nga Shqipëria, edhe naftum për garë atje. Shkova vitin e parë, si që thash 2008, pash një eksperiencë komplet ndryshe. U ktheva këtu Shqipëri, përgatita makinën për një vitë. Vazhdum prap me rallyn e Shqipërisë. Fitova dhe rallyn e Shqipërisë këtu. Shkova atje në Bullgari, dolëm parë. Bashkëpunimi i eksperiencave. Kemi kaq vite që i modifikojmë makinat edhe prap nuk janë mjaftueshëm. Kjo është i pe edhe me sytë tuaj aty që çfarë ndodh. Po nuk kam fund, nuk kam fund. Tani jemi para një tina kape, jemi 10 ditë para një gare që është shumë e fortë që zhvillohet këtu në Shqipëri. Është e shkurtër sigar dhe duke qenë e shkurtër nuk të jep mundësi që ti ta riparosh makinën. Ajo do filloj, do mbarojnë ato 600-700 km për 24 orë.
dhe ti nuk ke mundësi ta riparosh makinën, nëse ti ke një defekt në makinë, e humbe garën. E humbe garën, humbe kohën, kurse te këto garat e gjata që ne bëjmë një javë ose 10 ditë, ke mundësi ti bën garë sot, ke pushim sot, bën garë nesër, ke një defekt nesër, e rikupero pas nesër. Ke kilometra gjata sot, do e rikuperosh ke tjetra që ka më të shkurtra ose më të gjata prapë, edhe ka tolerancë, kurse te kjo që ne do zhvillojmë tani, është 24 orë garë, ku ti nuk ke asnjë lloj mundësie që ti ta rikuperosh nëse ti humb një etapë ose një etapë tjetër. Kjo 24 orë që ka dhe 24 orë është një shofer, apo jo? Një shofer, nuk lejohet të ndrohet shoferi, nuk lejohet të ndrohet makina ke këto garat që zhvillojmë. Dhe shumë njerëz ndoshta nuk e din, po besoj personat që bëjnë garë edhe kështu e din këtë sekret që vërtet krevati është pikja më e mirë e njerëzimit, po si se dilja makinës nuk ka për gjumë. Është më e ëmbla. Nuk kemi mundësi për gjumë, fatikisht jo, të kryjnë po, ta kam fjallin kur hapet, si do mos kur hapet a jagimi e kështu. E vështirë është, a i mëgjesi është i vështirë. Kjo garë është villu rreth 4-5 vite këtu në Shqipëri. Ka qenë një eksperiencë e re, e marrë edhe nga Greqia dhe nga vende tjera, fatikisht. Është e bukur, ka veçantinë vet, është e lodhshme shumë për këtë pjesën e gjumit që po flet edhe ti. Po kemi dalë mirë. Do vazhdojmë ta bëjmë përsëri, ta vazhdojmë. Diçka që më tërhoq vëmendjen. Më the një rast ku një djalë i ri, për shembull, është me ju ngar sot apo si mund të them njohja me tjatin, me prindrit, dhe këtë dua, si më them, ti vej një përkufizim. Një përkufizim më të bukur. Ju, do më thënë, ekipi juaj, ka dhe ca norma? Ose si më them, ka kriju një frym të atil, ku, që si thash më boni shumë për shtypje, që baba i tha, jo, gjallin tim do të qoj, ke ky ekip, sepse ka këto lloj normash. Pra, do mësoj racing, do ndjehet në kompani të mirë, dhe pastaj du me gabuar, është tjetër gjë ajo. Po që të paktën të domethënë krijon edhe një kulturë, në mund ta quajmë kulturë që i shërben. Për pjesën e ekipit ton këtu në Shqipëri, ne nuk është se njihemi vetëm këtu si ekipi i Shacit, njihemi edhe sepse tashim rrjetet sociale ti e di që janë përhapura në shumë vende. Jemi goxha të njohur te kjo pjesa e off-roadit. Për pjesën e të rive që vinë te ekipi jon, tashi vitet e fundit janë bërë këto grupet e off-roadit, janë bërë shumë makina off-road, duke qenë Shqipëria i terren, çdo gjithë kanë shtëpi nëpër male ose kanë një preardhje nga mali ose edhe janë përhap jashtëzakonisht shumë. Edhe nëse do dalim një rrugë në mal një fundjavë, do shikosh që do shkëmbehemi rrugës me 2-3 grupe foristradash. Po jo të gjithë njihen me njëri tjetrin. Ideja është që një njerëz që merr një foristrad, si ky djalë që ti po thotë që ka ardhur te ekipi jon që e pe vet, që është i këtyre kohëve të fundit. Çdo njerëz merr një foristrad, po do të shkoj diku që ka një drejtues ose ka një drejtim, që ç'a bëhet, se nuk mund të marrësh një foristrad e tikësh vetëm në mal, edhe kaq. Nuk është adrenalina ajo. Adrenalina është që ti bashkohesh me një grup, bësh 2-3 foristrada, si të zhvillojmë ne fundjavat me familjen, me fëmijët, me miqt, me shokët. Dhe ky djalë ka ardhur, është bashku me grupin ton. I ka pëlqyer grupi jon dhe ka ardhur aty. Çka ka grupi jon? Ideja është që jemi aq shumë përhapur nëpër këto rrjete sociale sa që kemi shku duke ndihmuar makina jashtë Tiranës. Për shembull, na kanë marrë telefon, do vini në Peshkopi. Kam thonë, gjeni një makinë për Peshkopi, t'ju ndihmoj unë, shkoni, ndihmojeni, do thush ç'a kishte. Kishit ngel në lum, mbal, pem, luc, jo ke, do vini. Pra keni kriju një rrjet, kemi kriju një rrjet. Që ose një rast, para një viti, kemi shku të ndihmojmë një grup polakësh, ato rrezikun shumë me jetën, kishin rënë në ngremin. Okej, kuptohet që ishte bërë publike me polici, me njerëz, me media, me çdo gjë, po nuk e nxirrnin dot makinën. Njerëzit kishin shpëtuar komplet me dëmtime të lehta. Edhe u ndesh ndihma jon nga Tirana, kemi shkuar 2 ditë rresht për ta nxjerrë atë makinë. Po të shohësh videot, aq sa kemi
pas mundësi që ta filmonim situatën, ka qenë një, me të vërtet një teren, një, do me thonë makina aty po mendonin që ta mernin ose ta bonin makinën, ta prenin copa-copa, ta mernin me makina tjera, ose me helikopter, ose një traktor që ju donte të bënte një shteg rreth 2 ditë punë. Ishte shumë e vështirë, e ndihmuam, arritëm ta nxjerrim makinën mas 2 ditëve e kemi çuar në Elbasan. Po. E di që më tha një nga shokët e grupit, më tha i gjotë bukur, në fillim fare, kur u takum. Më tha, punojmë tha gjithë javën, më tha, kemi ato streset tona, kemi Tiranën, zhunshme, lajmet e një e tjetër. Dhe tha, në vend që të shkosh i restoran, tha, e të bosh gjoja që ku po bo qef. Tha, më lidhemi, tha, bashkarisht, edhe shkojmë në një malla, shkojmë në një liqena, shkojmë një deta, do më thënë duke kriju një thjesht të zim, në mund të qëjmë këshu, të lumëturis, të knajsis, të heqe stresit, ose qartë. Grumbullin të energjive. E kemi shumë të theksume këte pjesën e fundjavave, me familjet dhe me fëmijet. Qofse makinat e garës bëhen gati gjatë vitit për 2-3 gara, ne kemi makinat e offroadit që i kemi gati, që janë makinat, nuk janë si makinat e garave të kompeticionit, po janë makinat thjeshta offroadit, po jo të thjeshta fare si çdo lloj forestrade që është në rrugë në Tiranë. Ne praktikojmë shpesh këtë lëvizjen e maleve, qoftë nuk është e thënë vetëm në malë, se vjen vera do ikim në plazh. Zgjedhim këto vendet ku shkohet vetëm me forestrada, edhe rrihet camping. Fatmirësisht na bashkohen shumë edhe familjarët që rrin me ne, dhe sepse kemi shumë njerëz që kanë ardhur, kanë thënë çfarë bëni ju këtu, si çfarë bëni ju këtu në mal? Ne marrim çdo gjë me vete dhe rrim këtu, lozim motorat e fëmijëve. Po gjitha nga këto. Po pse jo në një restorant të bukur, të mirë? Kemi thënë na pëlqen kjo. Është fantastike, ti ke pa dhe fotot edhe videot që ne zhvillojmë. Është një pjesë që nëse kohën e garave, fokusohemi të garat e aktiviteti garës, gjdo fundjavë tjetër ne e kemi me offroad, me familjen, me grupin. E që më thanë një sekret tjetër për ty, më thanë që ku lindi vajza, nuk jemi i pari. Duke kalu gjithë këto vite, eksperiencë të pjesa e garave offroadit. Të? Jo se nuk jam më i pari, unë do jemi pari e do vazhdojmë me kismet, po i pari. Nuk jam... jo nuk jemi në vend par, nuk jemi ai pari, nuk jemi ai që shtyhet çdo moment për dali pari, domethënë kisha atë urinë, në mund ta quajmë kështu. Gjithë këto vite janë shumë. Janë shumë. Edhe unë abitem edhe vet si po vazhdoj prap me një ritëm shumë lart për këtë aktivitet. Po pjesa e shoqërisë bashkë pa tjetër dhe pasioni im, po bon që të vazhdoj akoma këj pasion me shumë fuqi. Është e vërtet ajo pjesa e ardhjes vajzës, po jo se është një frenim i madh, po tani, kur ne kishim garën kryesore në Qershor, ishte edhe ditëlindja e vajzës time. Edhe nuk, pa tjetër do shkëputesha, sepse nuk mund t'isha në përmale, kur ndërko vajza kisha ardhë. Edhe kjo është ajo arsyeja, nuk është se jam shkëput. Ja, mu ma thanë që, aha, nuk është ma, nuk e kam, o tha, urin për dalin. Koha do t'a tregoj. Koha do t'a tregoj, do më duke se t'a futa i spic për... Koha do t'a tregoj. Ma thanë edhe... Ajo tjetër që më pëlqeu gjatë bisedës që patëm pak për para, po flisje për garat që ke fitu vete një tjetër, dhe e ke pasysh, ke folë qindra shohë për këto, dhe të shbo diçka të për monotone, sa gati e ke morë noshta atë template-in këtë që i thonë, nga ajo intervjist, ke ajo tavolin, ke kjo. Dhe e disë më në kështypin, momentin që ti folë për ideal të ri, që fitoj vene tretë, po që ishte ke ekipi jotë, shkëllqynësit, të më thënë, ndryshoj body language që i thonë. E dashuro ekipin të pëlqen kur nga ekipi jotë nxjerr kampion,
të pëlqen që ajo eksperienca jote ndihmon për të nxjerr kampion, më thuj diçka. Është fiks kjo që thua ti. Unë nuk kam më ka ik ajo entuziazmi që dal podium, të marr kupa, triumfoj. Nuk e kam më atë kënaqësi. Nuk e kam më atë adrenalin që dikur. Pa sepse duke ai quni ti ka huaj zarat, tha që kur lindi goca tha nuk del kampion. Po, pasi unë nuk e di. Çunat kanë majë sa dush atë. Është puna jote ajo. Po çunat kanë drejtën e vet. Kemi shakat tona, po kënaqësia më e madhe imja është që ekipi im të eci përpara, edhe djemtë e ekipit kanë më shumë kënaqësi që të dalin ato në podium se sa të dal vetë. Mjafto unë të jem pjesë e lojës, të marrë dhe unë adrenalin bashkë me grupin, po për të dal vetë në podium nuk me jep më... I pyetje kështu, atë pëlqen për shumë në një farë mase, do të anishe, ndoshta të anin, ndoshta pak më vonë. Atë dëshirën që gjithat e eksperiencën tate, ose gjithat e pasionin tate, ta kaloj e këtë të rinjtë. Jo të këtë rinjtë këshu përgjësisht që e themi. Jo më jo të nëzirë shë kampion, të thosë përshome që të boshe trajnimin e ca personën që du me dalë kampion. Dhe du në të kenë, se diem këtu, të tërë mësimit e dura për këtë eksperiencë 16 herë kampion. Të një gjallë interes, do më nëse gjatë bisedës, sidomos gjatë ty në momenteve të fundit, e pash pikish atë që mënyrën si foli për këtë djalin, pash më duke se të rëzgju një loj adrenaline tjetër në më të qymë këshu. E kuptoj që është pytja jote, juaj, po në një farë mënyre, kjo gjë është realizuar. Po nuk është realizuar me të shkruajtur ose me të thëmë, po është realizuar automatikisht. Sepse ky grup shoqëror që ne jemi dhe këto djemë kanë dalë në këto lloj pozicionesh, ka qenë merita e ekipit që këto janë të ky pozicion. Po nuk është se është bërë që kemi thënë, ok, do vi Amarildo, do bëj këtë gjë, do ta nxjerrim këtu. Nuk e kemi bërë me shkrim, po automatikisht kjo gjë ka funksionuar. Sepse funksionon grupin tuaj. Ka funksionuar. Sepse funksionon grupin tuaj, sepse ndjehesin familje direkt. Në atë grup ndjehesin familje dhe ndjehesh me atë me një lloj ka familje. Ndjehesh me atë përgjegjësinë që duhet japësh më të mirën. Dhe kjo domethënë duhet veçu, që vërtet kur vjen ke grupi juaj duhet ndjehesh me përgjegjësinë që t'japësh më të mirën. Sa unë t'afrova ndihmën time me qenë mekanik. Po mirë se do vish patjetër. Kjo ka ndodhur, po ka ndodhur pa mendim me këtë që po shpreti, ka ndodhur natyrshëm. E kam parë. E kam parë prandaj këtu. Kjo ka ndodhur. E kam parë prandaj këtu. Biles, kur po kthesha mura vesh që emri Shatzë, Shatzi po. Shatzi është emri i ekipit tonë. Është në fakt zemër, shpirt, ha? Shpreha e ekipit tonë Shatzi ka lind komplet natyrshëm, si çdo gjë tjetër, sepse asnjë gjë nuk ka qenë e paramenduar. Është që Shatzi tim do të thotë kush ka shpirt zemër bën pjesë te ky grup, te kjo lloj adrenaline. Kaq, është shumë e thjeshtë. Po shumë e thjeshtë. Ka asnjë gjë sekret. E bukur është që si mund të them, janë martu shumë bukur emri me çfarë kam gjetë në grupin tuaj. Domethënë kanë një martesë kryevepër. Dhe mënyrën se si ti e ndërtum, do më thënë, po të shovësht, duke diçka e thjesht, duke diçka si kur sësha si gjo, po unë e di fare mirë, se shdo të thotë të dalë kampion, ose shdo të thotë pretendosh për dalë kampion, dhe ndoshta unë fola më me detaje për ato momente ku je, që thu një gjo, më duen edhe 2-3 mm, më fa, 2-3 cm ke kjo rrugë, sepse në split sekondi, do më thënë të hapët rruga për të bo një parakalim apo për të bo një shpeci dhe jeta e vdekja ose si mund të temë sepse kur rëzohesh nuk do bish më pambuk edhe për i rej pemen nuk është pambuk më është tjetër lloj gjoje me shpecin maksimale që ka makina dhe gjithë si mund të temë ky kombinim. E sepse mekanikun përgjithsisht njerëzit e shohin ndryshe ose kampionin e shohin ndryshe, nuk e kuptojnë atë lidhjen që ka me makinën. Dhe po ta shpjegoj në një formë tjetër, shumë më të thjeshtë. Shatzi, në fakt,
është edhe makina jote. Pra makina jote ka emrin Shaci. Dhe makina jote më është mos gabojm e vjetër sa? Sa gara ka bojë makinë? Po dy makina kam kompeticioni. Janë shumë vjetra, janë nga makinat e para që unë kam marrë dhe nuk i kam ndruar makinat. Thjesht, sepse këto makina duhet që ti të kujdesesh për këto dhe ti menaxhosh dhe ti riparosh. Nuk do të pyetje, duhet makinë. Ne duhet të ndërprerim, bëj pyetje. Nëse të afrohet i makinë Dakari dhe të thonë ai fshatsin. Jo, nuk ndodh. Nuk ndodh ndrimi, sepse kuptohet, një makinë Paris-Dakarit kushton 1 milion euro. Uh-huh. Unë shacin nuk do e ndroj as me 2 milion euro, kështu që... Jo, njerëzit kujtojnë se kjo është deklarat kështu, kurse mënyra se si unë e kam parë, mënyra se si unë e ndjej atë racing, dhe e di se si ti e ndjen racing, e kam parë se si e ndjen, jo se si ti e shpret, po se si ti e ndjen, pra kom parë çdo detaj, kom parë që një jo, kjo nuk më pëlqej këtu, sepse nëse e morë nga këtu, e vendos këtu, mu do m'japi një balanc, dhe është e jotja. Jam pa fund, edhe është e vërtet. Dhe do më thënë, është aj shpirt në çdo vid, në çdo detaj aty sa e di që nuk do të ndroje për ato lek. E vetëmja mënyrë, e form që ti do ndroje, ta themu, është nëse do i dushen gocës ato lek. Po jo. Për rastet veçante. Po edhe aty duke qa. Mos këshu nga mrena. Pak. Po, më ka po përshtyvje të jashtëzakonshme. Më ka po përshtyvje. Ky emision, në fakt është emision përgjithsisht politik. Nguta, është Dritan Hila, një qytetar, vërtet qytetar. Nuk po them gazetar që po është qytetar. Ka, atëve unë e kam shpijet e një tjene dhe kjo ka qenë arsye pëse unë dhe Dritani e kemi ndërtu këte e premtët e të papes. Qar. Por, shumë pak e din që unë nuk më përqep politika. Unë politikën e ndjesë si i dhimje në prapanic e ke pasur që nuk mund të shmange shdot. Nuk mund të shmange shdot, por edhe kjo që ne folim një tjetër, që do që ditës dhe ti, ndoshta dhe shumë tje, është që është një politike. është një politikë që i shërbe këti vëndi. Pra, ajo kulturë që ti sjell, ajo dashuri që ke vonë, ke ajo makinë, ke kjo garë, çfarë ka bo? Ti arrite, bashkë me shokët të tërë, arrite që ta kthesh në institucion, pavarësisht, dhe çam ka përqyë këty është gjithmonë, pavarësisht se je kampioni i madhë, je aji që do të shtysh tjerët për para. Këte e kam vonë në re, në çdo gëmë që ti ke fordhjam te për i vëmonësho. Qartë. Më kuptove? Pra, nëse ke dalë kampion, ke dalë për ekipin. Do shtë ato garat e pare, ke thonë do dalë unë. Kurse në pjesët e tjera, do dalë dhe për shokët, duhet me dalë për ju, duhet me dalë për këte ekipin tonë. Është e vërtet. Dhe kryohet ky emri, pra shpirti, zemrë. Dhe ta shi, qëfar kam parun, është që ky baby, ky fëmi, në mund të qujem këshu, të shrit dhe i ke ato durët shu, do të angresh, do të bësh. Por, i ka thonë Shqipëris një rejs, i ka thonë një që ti jetërheci nga jo e lavdis që një gjohë. Ajde të bëjmë bashkë, të këthejmë në biznes, të biznes mund të folja pak për para për të këthejmë në biznes, diçka tjetër që e meriton. Qartë. Jo, ti prap je ke zemrë, je ke shpjeti, dhe jo këte du të kuptoj njerëzit, fare mirë, pra një patriot mund që, pavasi se je vetëm shofer, mekanik i vetëm i makinave tuja, ke sjellë Shqipërisë i gjo tjetër, i ke sjellë dhe i kulturë, dhe në çfarë do lloj mënyre, qoftë edhe nga gara në garë, pra në këto etapat e famshme të pritjes ose të rregullimit të automjeteve, sjellë kulturë tjetër, qoftë që ato të rinj që janë dhjetra, vërdall, që flasin me një respekt të jashtëzakonshëm për ty, por çka kanë bërë? Kanë marrë fejumet e veta. Pra,
kanë kriju një biles në, në atë kur ishim atje pash që edhe fëmijët e juaj ju kemi të angazhuar me po, me mjetet edhe me me ne. Po, po janë ritmat e frymën ton me me këtë adrenalinën, me pasionin. Ku vjet dimri, goca është e vogël thot babi ku do ikim me makinën e borës? Babi ku do ikim në plazh me makinën e kampingut? Shumë njerëz që vinë na takojnë nëpër këto vende ku ne shkojmë, kënaqen shumë dhe nuk ndahen më nga ne. Po, ma dha këtë lloj reaksione, nuk do të qym kështu. Pra, po kalojmë prapë ke ajo që të thash. Para jush je intervistues i tretë, nuk do të qym kështu intervistues i tretë ose shoku i tretë. Dhe shumë njerëz morin njerëz për intervistë, unë nuk jam shumë i mirë në intervistë. Nuk kupton, nuk është pasioni im që të marr njerëz në intervistë. Çfarë më pëlqen është që të shoh ke njerëzit çfarë sjellin këtij vendi, pra çfarë sjellin të tjerëve njerëz. Siç është pak a shumë e tërë ideja që doli, pra siç pëlqen ty që qesësh një kampion nga ekipi jot, siç pëlqen që qesësh dhe një 3-4 kampion që ose ke mundësi të nxjerrësh. Dhe në tre intervista e fundit kam marrë njerëz më së zakonshëm në kuptimin e fjalës, pra jo nga këto që media të paktën i transmetojnë çdo ditë duke godit njerëz. A më kupton sepse nuk japin as i gjë, ose është VIP para as i gjë, ose është a më kupton i politikan ose i drejt që prapë si e pasi gjë dhe është në qëndër të vëmendjes duke godit të ri, duke godit familje, duke godit jetë njerëzish me stres. Të tre ju në një formë keni dhoni gjë një vlerë për Shqipërinë, për vendin, për veten. Dhe me sinqeritet jam ndjem shumë mirë që kam pa atë që ndoshta as ju vetë se keni pa. Pra nuk keni artur me flamurin që shi që kam po unë për Shqipërinë. Jo, ti ke bo jetën tate, po e ke bo bukur dhe ke sjell gjë edhe për vendin. Shumë interesante, ka qenë një kërkesë që nuk arritëm të realizojmë për arsye tjera, jo nga ana jonë, sepse paka shumë bëm gati materialet edhe do të argjonim disa ditë nga një pjesë kohë. Te burgu i Minorenve, po? Që është në Kavaj. Po? Kemi pas kërkes nga institucioni, nga drejtorët, po? Që të shkojmë atje edhe t'ju shpjegojmë atyre se si këtyre minorenve që janë atje, se si funksionojmë ne në grup, me njerëzit si që kemi të mdhej, si funksionojmë kjo skuadër, dhe si ka arrit deri këtu, dhe qa kemi bërë nga kjo mosh, deri në këtë mosh, thjesht me sim tregus. Nuk arritëm për disa arsye të realizonte. Vjen keq që nuk arritët, sepse ata njerëz do jetë rendi e di çka kam parë, e di çka kam parë nga jeta, kam parë për shkakun që kam qenë në një shtëpi fëmish në Tiranë, edhe ishte i djalë për shumë king, që unë i vogël, me vërtet shumë, ai ishte për aktor filmi, aq fëmi i bukur, me ca sy të mdhej, kështu, për karakter, dhe në fillim të më thonë bota ato gestikulacionet e gangsterit aty në gjona bides më tregoj se kënd dishte nga reperet e nga këto dhe qëfa e kom pa këtë gjithë të fmit si më të them problematik në fakt fshihet ajo që du në bëjnë diçka me vetë me vetë, du në bëjnë diçka në dryshë, du në si më them të mos t'jenë turm, të mos t'jenë gjumë. Dhe dhënja e si mund të them kulturës rapiste ose kulturës krimit, ato i kthen kriminal, po dhënja e kulturës së adrenalinës shpejtësisë ose së realizimit sportit ose së realizimit një diçka që është ndoshta për njerëz normal është tepër e rrezikshme, a më kujto, po që me vërtet mund të shërbej gjithë, ato do jenë të parët. Pra,
Kja ta fmi në burg, unë shofi diçka tjetër, sepse kam djek shumë emisione në jashtetet, në fakt me serial killer, ose me persona që kanë një jetë në burg, dhe kam pa i familjeri, kam pa i familjeri të vështien rratë parë, po kam pa dhe ate që nëse në momentin e duhur tjetës tyre, do t'i afrohesh kultura e duhur, do ishte gjo që e gjithë bota do i shifte ata si kampion, si, që atë dhe mund të, si artist, si nuk e di se qarë. Dhe ndoshta do ishte një projekt që edhe ti vetë do shikoj e këto lojë. E kam vlerësuar jashtë zakonisht, edhe shpresojmë që ta realizojmë, do jetë me të vërtet diçka shumë e bukur dhe e domosdoshme me çfarë mendoj për të dhënë diçka në këtë. Biti se dhe si ku të meshe një nga këta dhe ta praktikosh, ta meshe pranë vetës. Kjo nuk realizohet sepse janë ato kushtet, janë... Ka kushte, ka ca, ka ca tjera dokumentacione, kështu që është për to, ha? Po në këtë gata që do ja umajnë Nachut juve si e keni damenin? Nachut janë një grup që janë... Është kulturë tjetër. Është kulturë. Është kulturë tjetër. Është grup tjetër, por është kulturë tjetër. Janë shokët tanë. Po patjetër, po është kulturë tjetër. Janë një ekip shumë i mirë. Po shumë i bukur. Kanë luftuar shumë, kanë qenë të suksesshëm. Po okay. Gara nuk mund të parashikosh asgjë. Është sidomos te gara. Ishte gara. Në çdo lloj gare nuk është që dihet kush si do funksionojë. Është e vështirë, ka gjërat papritura, thjesht duhet të përgatitesh mirë edhe të luftosh. Do dhe disiplinë, e? Po tash i pa disiplinë, zbohet asgjë. Nuk ka asgjë. Po kaloj edhe i herë ke ana politike e gjës. Këte javë, më vinë ke që ndoshta do ta konsumoj gjatë kohës, po flasim për gara makinash, kanë qenë dy ngjarje, luftën në Izrael dhe samiti në Tiranë. Një tjetër fatkeqësi që i kanë ndodhur botës, që e mora vesh lajmin sot. Sidomos shqiptarët rrezikojnë për këtë, u nda Meloni nga i shoqi. Për kjo është gjë tjetër, ajo kryeministja italiane. Pra, do më falës që do flas pak edhe për luftën e Izrael me Palestinën, po do i bi shumë shkurt. Pa dhonë ndoshta opinionin tim personal për çështjen, po çfarë kam përthith nga leximi, nga dëgjimi i shumë komentuesve të botës. Më bëni përshtypje që ndoshta lidhet një farë masë edhe me këtë çfarë themi. Më bëni përshtypje një... është një analist të për i dëgjuar, në fakt, dhe tha që palestinezët dhe hebrejt kanë jetu aty për mira vita. Para se të ndodhte 27-a, 28-a, që kanë ndodhë. Edhe kanë gjithë gjuhën e përbashkët një tjetër, ndonë kanë qenë, si mund të thëmë, një bashkjetesë tepër normale, tepër misore, tepër kështu. Dhe në 28 u vendos që të merren nga e gjithë bota, pak a shumë, më kupton, dhe të vendosin aty, duke spostu palestinezët nga tokat e tyre. Pra, nuk u afru që në fillim një bashkëjetesë normale mes njerëzve. Dhe aty ku duat dalësh kjo që urrejtja jetë urrejtje. Dhe ajo që thoshte, ky që më bëni shumë përshtypje, ishte që ky plan i dëgjimi të krijimi të këtij shteti Izraeli, thoshte, është më shumë kundra hebrejve se sa është pro hebrejve. Se thoshte nuk ka gjë më të keqe, nuk ka gjë më të shumtuar se ti të gjithë kohën të rrisësh fëmijë në urrejtje ndaj x raca apo x gjoja, të jesh vetë gjithë kohën në panik se çfarë mund të bëj komshiu, çfarë mund të bëj. Çfarë mund ndodhë nga momenti në moment. Më kuptoj dhe thoshte kjo është domethënë një version
thim i shëmtuar kundra hebrejve, sepse hebrejve, thoshta, mund jetonin fare mirë. Lumtur, të rritë fëmijët me dashuri, siç po i rrit ti, siç po i rrit gjithë me radhë. Nuk do të mos të krijoshim këto konflikte. Po bota është mbushur tash shumë ti me urrëtie racash, me urrëtie kështu. Dhe un kam jetuar jashtë, në fakt ti ke pas fatin të jetosh këtu dhe më bën shumë përshtypje që le të marrim Londrën, janë 300 raca, po nuk ka asilloj acarime mes racash. Nuk ka. Për shumë shko me ke një dhe të themi serba, shko me ke një kroata, shko me ke i greka, shko me ke i gjo, dhe nuk e dalo, do të se kam balaj, as greku, as kroati, as dreqe, as i biri, qart. Nuk e kam balat e që unë nuk du të marke këj, pra jetohet në një farë harmonie, në një vënd që nuk është joti, dhe në momentin që futet helmi që jo, është e jotja, s'është e ati, në këtë moment, bo sepse kam padhe ca video të fëmive që rriten me një urrëtie, si këtej, si andej, më kuptove. Këto thonë, këta nuk janë njerëz, këne i thonë, këta nuk janë njerëz, dhe të ndodhin krime, të më thonë, jo vetëm krime, po aje është të horrible për atët njerëzve. Por, do të mbyllja me ato që, po, në kjo studio do ketë gjithmonë, njerëz që do japin një diçka të bukur, thjesht, edhe që edhe unë të mbushëm. Edhe turej sukses, po do jem aty në garë, do jap ndihmën time, ndoshta që nesër do të se thash do të jap dorën. Patjetër. Atëherë jemi mirë pritur. Natën e mirë për meje. Natën. Natën.